Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Me këtë recetë të do të shpëtoni njëre mirë nga kalot në këm, i asfi. Kalot rezultojnë nga shtresat e vdekurat të lëkurës që ka në qënë në shumë në në presion ose në fërki. Edhepse mund të mos lëndojemi në fillim, kalot mund të bëhen të dhimshme në bëhen edhe më dëtrasha. Për fatë të mirë, ka disa gjëra që mund të bëni për t'i parandaluar ato. Ne kemi krijuar këtë ullëzues në disa mënyra për të parandaluar formimin e kallove të këmbëve tuaja sipas Bright Size. Sigurohuni që keni veshur mallësinë e duhur të këpucëve. Së pari është e rëndësishme të kontrolloni nëse këpucët tuaja përshtaten si duhet. Këpucët që janë shumë të mëdha mund të shkaktojnë fërkime dhe fërkimi duke lejuar këmbët tuaja të lëvizin për rreth krijon kallë. Në të njëjtën kohë, këpucët e ngushta mund të çojnë në gunga. Sigurohuni që këpucët të zgjidhni në madhësinë më të madhe sa herë që bleni këpucë të reja, pasi këmbët tuaja mund të ndryshojnë në madhësi ndërsa rriteni. Mos harroni çorapet tuaja. Veshja e këpucëve pa çorape mund të çojë në fërkime të këmbëve. Kjo është arsye pse është e këshillueshme të vishni gjithmonë çorape me këpucët tuaja ato do të, të sigurojnë që këmbët të përshtaten si duhet për të mos grumbulluar edhe probleme të peshës dhe të kryoj në kallë. Zgjith një qorape dhe këpucë dhe jo sandale. Mbajtje sandaleve shumë shpesh mund të qoj në kallë për disa arsu e kryesore. Se parja të lejojnë në këmbët uaj atë rëshqasin dhe të lëvizim për redh, duke kryu ardojnë e fërkimi që rezulton në grumbullim të lëkurës së vdekurë. Së dyti, këmbëtuaje janë të ekspozuar në ndajairi të hapur gjë që mund t'i i thaj ato. Prandaj këshilohet të preferoni të vishni qorapet dhe këpuc, pasi kjo do të lejoj që lëkura juaj të marrë la gështi që nevojitet për të ndaluar kallot. Nëse ende dëshironi të vishni sandale, hidratoni dhe ekspofiloni këmbëtuaja në fund të ditës dhe siguroni që t'jep një këmve një pushim nga kjo loj këpuce her pasere. Zgjithni stilin e dur të këpucve Ekspertët rekomandojnë të vishni këpucë të rëmullakosura ose me maj katrore në vënd të stilimeve me maj pasi ato mund të zvogëllojnë në fërkimi në këmë të kishtave duke ofruar apsirë të mjaftueshme redhë këti seksionit të veçanë. Mbani këmë të uajat të hidratuara. Eksofilimi këmve me një pastrim të but me gungo ose lim mund të ndihmoj që lëkura të derdhë në mënyrë naturalet dhe të mos të lini këto mjete për kujdesin e këmbëve të thahen dhe të disinfektohen rregullisht. Gjithashtu ndrojeni ato pas një ose dy muajsh për dorimi. Në të njëjtën kohë, hidratimi i këpucëve tuaja mund të jetë gjithashtu i lidhur edhe me hidratimin e këmbëve për të trajtuar lëkurën e ashpër dhe të ndihmoni qelizat e lëkurës të lirohen nga këto probleme të bezdishme. Kallot në këmbë kthehen në një problem shumë shqetësues pas stinës së verës. Nëse vuani nga to, ju rekomandojme që të mos vraponi direkt drejt i lacheve, por të aplikoni për bërës natural të cilët mund t'i pregatisni në shtëpi. Kalot në këmb janë një shqetsim i shpesht, por të shumë të janë ato dhe i lache që mund t'i trajtoj. Ky shqetsim i cili prekë si meshkujt, ashtu dhe femrat, përvecë është kakto në dhimbje rezulton në një bezdicje sidomos në verë, ku ekspozimi këmbë është të i pashmangëshëm. Duhet thë në gjithëse se para se të shkoni të ilatë që naturale kalo në këmë, ose si ato me myku në to, mund të parandalohe. Në këtë kuptime është të rëndësishme që të gjeni një regjim ushqimor me bazë frutash dhe perimesh, por edhe në përdorim të këpucve të rehatshme. Femrave kryesisht u drejtojnë me një paralaj mërim. Nëse dëshironi të vishni një palë këpuc me taka dhe bukura, duhet të zgjithni të rehatshme në mënyrë që anën e këmve të mos shtrënguhen. Nëse do të ndaleshit të ilaqe natyrore për të eliminuar kalu dhe myku në këmbë, nuk do të dini se cili të zgjithni më parë. Janë më të vërtet të shumë të ilaqe të zgjushes të cilat mund t'i përdorni në këto raste. Së pari, një ilaqe natural kundur kaluve të këmbëve është të limoni për të aplikuar të pakton gjatë gjithë natës. Edhe gjeli me baza aloe vera është një zgjidhje e mirë për problemet që shfaqen në këmbë. Ju mund të pregatis një, një përzirje me gjelë 3-4 gjethet aloe verës, me disa pika vaj susami dhe ata të vendos një në pjesë me kalu duke i vënë në një garzë për disa orë. Një ilaq të i të rivë lepshëm natural kundrë kalove është edhe papaja. Lëngu i këti fruti dhe pronë si një medikament i vërtet për këtë problem. A i duhet të aplikohet në kalu në dozët të vogla maksimumi një gjysëm lugje gjele. Një tjetër i laqë natural këndër kalove dhe këmve është tërshëra. Në këtë rast, një dushi këmve me ujnë e ngrohtë dhe lueria e tyre me tërshër, do t'ja për lehtësim këmve të prekura nga kalot. Në rrasë e ju ndodheni në shtëpi, ju mund të përdojnë edhe një përbërës tjetër natural të vlefshëm kundur kalove. Bime ashtë të gjojtur e dera. Bime zbukuruesë në formë dretke, gjethet e ederës, e duhet të lijen 12 orë në uthull, më pas duhet të vendosën në bi kalot të cila duhet i lidhni me një fashot të shtrënguar mirë për disa orë, ose të ambani gjatë kohës që flinit. Një ndër mënyrat më të thjeshta për të trajtuar kallot është të trajtimi i tyre me krip. Ju duhet të merrni një enë me ujë të ngrohtë dhe të hidhni një grusht me krip. Rekomandohet që për efekte sa më të mira të përdorni kripën e Epsom. Futini këmbët në lëngun me ujë të ngrohtë për 10 minuta dhe më pas merrni një limë për këmbët dhe me të fërkoni pjesën e kallos duke formuar lëvizje rrethore për disa minuta. Lajni këmët me ujtë pastër për të eqër që lezat e vdekura dhe sigurohëni që ti thani mirë me pëshqirë. Në fund mund të përdohën një krem të trash për pjesën e femrave për të ruajtur budësin e këmëve. Soda e gatimi vepron si një eksofilator natural, kristale që gjendën të soda ndihmojnë në pastrimin e lëkurës a ashpër. Njësoj si në rastin e kripës, ju duhet të mërni lëngur me ujtë ngrohtë dhe të hidhni një lukë me sot bukja. Vendos një këmbët në të dhe i linit të veprojnë për 10 minuta. Me ndihme në një shkrabi mund të fërkoni këmbët dhe pjesën e kalos që zbutet, duhet të fërkoni me ndihme në një guri smeri. Për këti proces, fshini këmbët mirë me një peshqirë të tha dhe i vendos një ato me një kremë zbutës. Pra, kundër kalove të vërteta, shumë bëjnë edhe zgjedhjet naturale. Nëse nuk funksionojnë në këto që ju këshilua, mund të drejtojnë i medikamenteve dhe produkteve kozmetike, të cilat për irtë të së vërtetës janë të kushtueshme dhe mund të shëqërojnë me efekte anësore nëse nuk dini se si ti përdoni. Nëse jeni ata persona që kanë probleme me duart dhe këmbët duke vuajtur nga lëkura e vdekur dhe forcuar që shpesh që ajmë kalo, atër dini se sa e rëndësishme është gjetja e një zgjidhje për këto probleme. Te qëndrimi hidratuar është hapi partë për një lëkur të shëndechme dhe kjo vlen edhe për heqe në kalove. Me gjitha të përvec e këshilës të përreshme të konsumit të të gota ui në ditë, në këtë video do ju sugjerojmë i trajtim natural që do t'hidratoj në maksimum lëkurën tuaj. E një lëkur e hidratuar do të thot që për disa kohë do të shpëtoni edhe nga kalot. Përvec e për të trajtim si i gjeni në kuzhinën tuaj për bërsit, ndaj mund të nisni në gjdo moment aplikimin e tyret. Hidhen i uthullën e modhës në njëhen dhe zhys një fetat e bukës. I linja ty, sa, të dhe i të këformohet një loj paste në si e bukës dhe më pas e vendos një atëm bi pjesën problematike me kallu. Mështi dhe një mirë si për me një qese plastike në mënyrë që të mos lëviz dhe e mbani për gjatë gjithë natës në këtë mënyrë. Në mëngjes e shplani të gjithë zonën me ujtë bolë shumë. U e modhës njët për vetit e saj antibakteriale që arinë të mbaj në bakterjet kur ju e aplikoni atë për gjatë natës në lëkur vetit do dhe ti të pastru e se do t'jenë dë thella, duke siguruar këm të buta t'i pak nga pak. Mjafton të ndiqni një këto metoda njerë në javë ose më pak, në varësi të rezultateve dhe këmë të uaj e do t'jenë shumë shpejt të shëndechme. Nëse keni kalo vërtet të, të fort, a provoni të gjysni këmë në ujtë nëzhehtë me sot buke 30 minuta para se të vazhdoni me këtë trajtim. Kjo do ju ndihmoj që shtresat e vdekurat të lëkurës të largohen duke bërë që uhtula e molës të depërtoj më shumë dhe tja për rezultatet më të mira. Gjithashtu është rëndësishme të drejtoj ekspertit të shëndetit të uaj në mënyrë që të evitoni edhe keq përdorimin e tyre për të siguruar një tretim të duhur kundur kalove të cilat mund të kryohen edhe në format të qudichme në këmbë të uaj. Vëmëndje, Informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mos zvëndësojnë në këshillat nga mjeku juaj ose ofruese i kujdesi tuaj shëndetësorë, dhe nuk ka në përqëllim që të mbullojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake mdërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasit aty gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen dhe miqte tuaj.